Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, u ba'd. Vazhdojmë vëllezër me ndihmën e Allahut subhanahu wa ta'ala, e shpjegimin e librit Es-Sejru ila Allahi wa Dari al-Akhirah, udhëtimi drejt Allahut subhanahu wa ta'ala edhe botës tjetër, të autorit Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Vëllezër, kemi arrit tek niveli tjetër në cilin kalojnë ata njerëz që e kanë si synim Allahun subhanahu wa ta'ala edhe botën tjetër, pra arritjen te xheneti i Allahut subhanahu wa ta'ala, e që është përmendja e shumtë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ndërsa ne kaluam morëm vëllezër që me dashur Allahun subhanahu wa ta'ala, sot do të flasim lidhur me dhikrin, pra përmendjen sa më shumë, sa më shpesh te Allahu subhanahu wa ta'ala. E këtu autori thotë: wa humu alladhina qad aktharu min dhikrihi fi sirri wal i'lani wal ahyani. Këta njerëz janë të tillë që e përmendin të shumë Allahun subhanahu wa ta'ala në veten e tyre, me gjuhët e tyre, pra me zemrat e tyre, me gjuhët e tyre, wal ahyani, do të thotë edhe në çdo gjendje tjetër. Pra përmendin Allahun subhanahu wa ta'ala në çdo gjendje që janë. Kjo është vëllezër një pozitë tjetër e rëndësishme në për cilën pa tjetër duhet me kalu personi i cili e synon Allahun subhanahu wa ta'ala edhe xhenetin e tij. Pra është një pozitë e lartë që pa tjetër duhet të kalojmë në për të, nëse dëshirojmë xhenetin e Allahut subhanahu wa ta'ala, do thot me shpeshtu sa më shumë dhikrin, përmendjen e Allahut te baraka wa ta'ala. E dhikri vëllezër ka dobi të shumta, ka dobi madhështore. Përmendja Allahu subhanahu wa ta'ala ka dobi të shumta, dobi madhështore, e këto dobi vëllezër këtu na i ka përmend autori rahimahullah. Mirë, po fillimisht vëllezër e ka bën një si hyrje këtu, edhe po na tregon se çka janë këta njerëz, thotë cilat janë cilësitë e këtyre, thotë wa humul ladhina qad aktharu min dhikrihi. Janë ata cilët e përmendin shpesh Allahun subhanahu wa ta'ala fi sirri wal i'lani wal ahyani, në zemrat e tyre, me mendjet e tyre, me gjuhët e tyre, si dhe në çdo gjendje tjetër. Pa kështu vëllezër janë këta njerëz. Këta që e kanë synu Allahun edhe xhenetin e Allahut, njerëz që e kanë arrit lumturinë shpirtërore, janë ata që e përmendin sa më shumë Allahun subhanahu wa ta'ala. Vëllezër, Allahu në Kur'an na ka urdhëruar neve që me përmend sa më shumë ata. Edhe thot: ja ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Nuk po thot vetëm përmendeni Allahun, po thot udhkurullaha dhikran kathira. Përmendeni Allahun me dhikr, përmendje të shumtë edhe të shpeshtë. Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala pashtu vëllezër në Kur'an i ka lavdëruar ata njerëz, ata besimtar, edhe ato besimtare që e përmendin shumë Allahun subhanahu wa ta'ala dhe u ka premtuar shpërblim të madh. Allahu thot: wadh-dhakirin Allaha kathiran wadh-dhakirat. Dhe ata besimtar dhe ato besimtare që e përmendin shumë Allahun, shkon vëllezër ka kurzu shumë Allahun, e përmendin shumë Allahun, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Për ta Allahu ka përgatit falje gjunahesh edhe shpërblim të madh. Pra kjo është pozita këtyre njerëzve që e përmendin shumë Allahun subhanahu wa ta'ala, e përmendin në veten e tyre, me mendjet e tyre, me zemrat e tyre. E sjellin ndërmend madhërinë, madhështinë e Allahut, cilësitë e tij madhështore. Meditojnë rreth Allahut subhanahu wa ta'ala. E pastaj edhe gjuhët e tyre i lvizin me përmendjen ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Do thonë subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, që janë fjalët më të mira si përfaqen e tokë. Po ashtu e lexojnë shumë librin e Allahut subhanahu wa ta'ala, pra fjalën e Allahut, Kur'anin fisnik. Apo dhe të përmendin Allahun me zemër edhe me gjuhë. E dhikri vëllezër përmendja Allahu subhanahu wa ta'ala i ka 3 gjendje. Ma e plota është kur ti e përmend me gjuhë, mirë po njëjtën kohë edhe zemra bashkë vepron me gjuhën. Do të çat dhikr që jeti duke thënë me gjuhë e ndjen edhe e përjeton me zemrën tënde. Pastaj është niveli tjetër me përmend Allahun vetëm me zemër, pastaj niveli tjetër me përmend vetëm me gjuhë, mirë po më e plota vëllezër është kur bashkëveprojnë gjuha edhe zemra në përmendjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Po thot wal ahyani,
edhe e përmendin Allahun në çdo gjendje. Në çdo gjendje që janë vëllezër. Në çdo pjesë ditës. Nëse dëshiron me kanë prej atyre që të përfshin ky lavdrimi i Allahut në Kur'an edhe premtimi i Allahut për falje gjunash edhe shpërblim të madh, patjetër duhet me përmend vëllezër Allahun shumë. E çka do thotë me përmend Allahun shumë? Dikush mund të më pyet si me kanun e prej atyre që e përmendin Allahun shumë. E kemi shembullin vëllezër tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për cilin Aisha radhiyallahu anha thotë kana yadhkuru Allaha ala kulli ahyan. Pejgamberi sa me ka përmend Allahun çdo gjendje. Çdo gjendje që ka qenë vëllezër kur nuk e ka harruar Allahun subhanahu wa taala. E kjo do thotë vëllezër që ti me përmbledha, me thjeshtësu, kjo do thotë që ti duhet me përmend vëllezër Allahun me dhikrin e pa kufizuar, do të pa më parasysh çfarë gjendje je, me përjashtim disa gjendjeve kuptohet më dhanë që nuk bën aty me përmend Allahun, mirë po pjesë tjera ditës, natës, kurdo që je zgjut, me përmend Allahun subhanahu wa taala, në fond pa kufizuar. E pastaj edhe dhikri që është i kufizuar, siç është dhikri mas namazit, apo dhikri mëngjesit, dhikri mbrëmjes, apo hyrja në shtëpi, dalja prej shtëpisë, dhikri kur hyn në mjetin e udhëtimit, dhikret e shumta që janë ligjësuar vëllazër, që dobia atyre është që me e lidh muslimanin me Allahun subhanahu wa taala çdo pjesë ditës, dhikri kur shtrihesh për me fjet, dhikri kur shohësh pe xhumit, gjithmonë më e pas ndërmend Allahun subhanahu wa taala, me fillu ditën me përmendje të Allahut, me mbyll ditën me përmendje të Allahut. Nëse je prej këtyre që i praktikon këto, atëherë dije se je prej atyre që e përmendin shumë Allahun subhanahu wa taala, për cilët Allahu ka përgatit shpërblim të madh edhe falje gjunash. E tash vëllezër këta autori rahimahullah po na tregon pozitën e lartë që ka dhikri, po thot menziletun sherife. Pozita, niveli i dhikrit, përmendjes Allahu subhanahu wa taala është një pozitë shumë e lartë, thot kullu insanin ilayha hajatu kullu insanin ilayha fawqa kulli haja. Thot nevoja e çdo njeriu muslimani për me përmend Allahun është mbi çdo nevojë tjetër. Madje thot është nevojë e domosdoshme. S'ki çare pa e përmend Allahun subhanahu wa taala. Çfarë do të na thonë vëllezër me këta autori, po do të më na tregu se nevoja jote për me përmend Allahun subhanahu wa taala është më e madhe se sa me hangër buk, me pi ujë, me vesh rroba, me pas kul mbi kokë, edhe se çdo gjë tjetër. Madje Ibn Taymi rahimahullah e ka përmend vëllezër se thot nevoja e zemrës për me përmend Allahun subhanahu wa taala thot është sikur nevoja e peshkut për ujin. Shkone, sikur nevoja e peshkut për ujin. Që do të thotë se na e dim edhe peshku i cili del jashtë ujit ngordh. Kështu vëllezër edhe zemra po në cilën nuk ka përmendje të Allahu subhanahu wa taala, do të thonë ajo me kalimin e kohës ka me vdek. Pra zë nevoja jonë, ta duhet me kuptu mirë, me ngulit mendjen tona, në zemrat tona. Nevoja jonë për me përmend vëllezër Allahun është mbi çdo nevojë tjetër. Pastaj shehu vëllezër këtu na i sqaron edhe me tej thot fe dhikrullahi huwa imaratul awqat. Përmendja Allahu subhanahu wa taala është gjëja më e mirë me cilën ti mundesh me i mbush kohët e tua, çastet e tua, frymarrjet e tua me i harxhu. Pra gjëja më e mirë me cilën ti mundesh me angazhu gjatë ditës edhe natës është me përmend sa më shumë Allahun subhanahu wa taala. Ka ardhur në disa ethere transmetohet shikon edhe kur thot banorët e xhenetit futen në xhenet, thot nuk pendohen për diçka nga dunjaja, thot përveç thot ato çastet e pakta që i kanë kalu pa përmendje të Allahu subhanahu wa taala, nuk i kanë mbush me përmendje të Allahu subhanahu wa taala. Pra i bin pishmon që nuk i kanë mbush me përmendje të Allahu subhanahu wa taala. Pastaj dobia tjetër vëllezër këtu na përmend shehu thot wa bihi tazulul humumu wal ghumumu wal mukaddirat. Thot përmes përmendjes të Allahu subhanahu wa taala të largohen mbrengat, të largohen pikëllimet, shqetësimet, ankthët edhe gjanat që ta trazojnë atë rahatin shpirtërore. Padyshim vëllezër kjo është një vlerë madhështore përmendjes të Allahu subhanahu wa taala. Pra të çliron, i largon prej teje brengat, pikëllimet, streset, ankthët, shqetësimet. Nuk ka diçka më të dobishme vëllezër se sa përmendja Allahu subhanahu wa taala. Nuk trajtohen këto me diçka më të mirë se sa përmendja e shumt, shkone e shumt e Allahu subhanahu wa taala. Pra dhikri vëllezër kur ti e përmend Allahun subhanahu wa taala me përmendje të shumt,
kjo t'i largon dhe vështirësitë shpirtërore, i largon gjendjet e rana, brengat, piklimet, trishtimet, frikën, ankthët, streset e ndryshme që tash, sidomos kohën që po i thonë njerëz po vujnë shumë prej tyre. Shallëzër, këto janë gjana që i shfaqen shpirtit edhe zemrës një, brengat, piklimet, dëshprimet, streset e ndryshme, sikletet, i shfaqen zemrës njeriut, shpirtit njeriut, edhe për pasojë çka ndodh, e lëndojnë njerin shumë, e lëndojnë zemrën e tij, shpirtin e tij. Por shkon vëllazër, njeri nuk del jashtë tre gjendjeve. Ose brengoset për të ardhmen. Do thot, është në ankth, është në shqetësim, është në siklet për gjanat që e presin të ardhmen. Edhe frikohet prej tyre se çka ka mu bë me ton të ardhmen, ose me fëmijët e tij, ose me punën e tij, ose me pasurinë e tij. Edhe kjo i shkakton shqetësim, edhe parahati shpirtërore. Edhe breng të madhe në shpirtin e vetë, edhe e lëndon veten me këta. Apo i kujtohen gjanat e të kalumës, vëllezër, piklimet, gjanat e vështira që i kanë ndodhur, provat, belat, gjanat që i ka bërë që nuk është dashur me i bë. Edhe fillon domosdoshmë çka si rezultat i kësaj e lëndon veten, e lëndon shpirtin e vet, zemrën e vet, edhe pikllohet. E po ashtu është edhe tashmja, vëllezër. Çto preokupimet e përditshmërisë, edhe këto i shkaktojnë njeriu, vëllezër, çka siklet, edhe ankth. E për gjitha, vëllezër, këto ka ilaç. Është përmendja Allahut sa më shumë, me përmend Allahun subhanahu wa taala. Po zë pra dhikri, përmendja Allahut t'i largon këto gjana me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Dëgjoni një hadith, vëllezër, madhështor që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot ma asaba abdun hammun wala huzn. Thot kur njeriu musliman thot nuk e godet ndonjë breng apo piklim dhe thot Allahumma inni abduk ibnu abdik ibnu amatik. O Allah, unë jam robi yti, bir i robit ton, bir i robreshës sate, nasiyati bi yadik. Qenja ime është në dorën tane. Don ti bon me mua çka don, o Allah. Madhin fije hukmuk. Gjykimi yt, vendimi yt mbi mua patjetër se kam u ekzekutu. Adlun fije qadauk. Gjykimi yt mbi mua, vendimi yt mbi mua është i drejtë. Po ti Allah nuk më bën pa drejtësi më kur gjë. Es'aluka bi kulli ismin huwa lak. Të lutem o Allah me çdo emër që ti e ke, semmejte bihi nafsak, me cilin ti e ke emërtu veten, au anzaltahu fi kitabik, apo e ke zbrit atë emër ton, librin ton, pra në Kur'an, au allamtahu ahadan min khalqik, apo ja ke mësu dikuj prej krijesave tua, au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghayb 'indak, apo e ke mbajt këtë emër në dijen tënde, çet nuk e ka tregu askujt. Cila është lutja tash, vëllezër, kjo si hyrje. An taj'ala al-Qur'an al-'azim rabi'a qalbi. Që Kur'anin fisni, Kur'anin madhështor me e bë pranver zemrës time. Wa nura sadri, edhe dritë për gjoksin tim. Wa jala'a huzni, edhe heqës, largues të piklimeve të mia, trishtimeve të mia. Wa dhahaba hammi, edhe largues të brengave të mia. Shkon e tashash përblimi për këta, thot pejgamberi kur njeri thot illa adhhaba Allahu hammahu, patjetër se Allahu thot kom ia largu brengat e piklimet, wa abdalahu farajan. Edhe në çat vështirësinë cilën ka raja zameson me rrugdalje. Ani transmetim wa abdalahu farahan, çat piklim, i cili është mërzi, thot abdalahu farahan, ja zameson me gëzim edhe me lumturi. Mirë, pa mjafton vëllezër, kemi thënë këta nderset e kaluara, mjafton ti vetëm me thënë këtë lutje jollës, duhet me i marrë edhe shkaqet, siç është besimi në Allahun, mbështetja në Allahun. Shkon këtu Kur'anin po e përmend që me bë Allahu pranver zemrës tane, largim brengave, piklimeve. Mirë, po nëse ti nuk e merr vëllezër Kur'anin me lexu, nëse nuk e praktikon Kur'anin, domethënë jetën tane, atëherë nuk ka më pas efekt kjo lutje. Ose pra nëse i merr gjitha këto shkaqe dhe e thu këtë lutje, atëherë çaj breng që ty po ta shtyp shpirtin, po të lëndon, ka me të hjek me lejen e Allahu subhanahu wa taala. Çaj vështirësinë cilën këra, ka me të shliru, ka me të zavendësu me gëzim edhe me lumturi. Sa do të vrejmë se lutjet që kanë ardhur në sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, lutjet që janë tilla për cilat i ka thujt pejgamberi sa që i largojnë brengat edhe piklimet, janë të shumta. Janë të shumta. Mirë, po e vrejmë vëllezër se gjitha në to ka përmendje dhikr të Allahu subhanahu wa taala.
Edhe në gjitha këto ka tauhid. Kthim me tauhid, me besimin e saktë me pas në Allahun subhanahu wa taala. Pastaj po thot autori wa bihi tahsulu al-afrah wal-masarrat. Dobia tjetër vëllezër e dhikrit thot përmes dhikrit kur ti e përmend shumë Allahun subhanahu wa taala, përjeton gëzim të madh në zemrën tënde, lumturi të madhe në zemrën tënde dhe në shpirtin tonë. Edhe kjo është një dobi vëllezër tjetër e madhështore e dhikrit. E dhikrit përmendjes të Allahut subhanahu wa taala. Pra ndjen gëzim, lumturi në zemër, në shpirtin tonë, qetësi edhe rahati të madhe që nuk e gjen askund tjetër. Këta vëllezër e vërteton fjala e Allahut ku thot: Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ata që kanë besu edhe zemrat e cilëve të qetësohen me përmendjen e Allahut. Ala bi dhikrillahi tatma'innu al-qulub. Shkon tash Allahu po e vërteton këta, po do të vini re zemrat vërtet se zemrat qetësohen te përmendja e Allahut. Kur e përmendim Allahut qetësohet zemra. Kush po thotë çu krijuesi jon? Ai cili na ka kriju vëllezër, edhe e din çka ta qetëson zemrën tonë, çka ta shqetëson zemrën tonë. Pastaj po thot autori wa huwa imaratul qulub al mughfirat. Dhikri është gjëja më e mirë me cilën mundën mu mbush zemrat e zbrazta. Kur njeri vëllezër e ka zemrën e zbrazt nga përmendja Allahu subhanahu wa taala, gjëja më e mirë që ti mundesh me bë me mbush zemrën tënde është me përmend Allahun subhanahu wa taala. Madhështinë e tij me sjell ndërmend me zemrën tënde me kujtu madhështinë e Allahut, emrat e tij, cilësitë e tij. Me i bë vend atyre në zemrën tënde vëllezër. Sa gjëja më e mirë vëllezër me cilën mundesh me mbush zemrën, mundesh me si tha me angazhu gjuhën tënde, është përmendja shumë të Allahut subhanahu wa taala. Sa më shumë që e përmend Allahun, zemrën kimë pas më të gjallë, edhe më të fortë, edhe më të fuqishme. Thot kama annahu ghirasul jannat, përmes dhikrit kjo dobi tjetër, thot e mbjell vendin ton në xhenet. Pra pemt e xhenetit vëllezër, Allahu na bëft nasib secilit xhenetin e tij, pemt e xhenetit vëllezër po mbill kanë me përmendjen e Allahut subhanahu wa taala. Kush na ka tregu këta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Natën e Isras ka tregu thotë se e kam taku Ibrahimin alayhis salam, edhe më ka thënë për cilja selamin umetit tën nga unë, edhe tregoj se xheneti është i gjerë, toka e tij është e mirë, dheu i tij është i mirë, domethënë çka mu mbjell, uji i tij është i ëmbël, thotë wa anna ghirasaha dhikrullah, edhe tregoj se toka e xhenetit mbillet duke përmend Allahun subhanahu wa taala. Me një transmetim tjetër ka thënë wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Nëse don me mbjell ka thënë pemë të xhenetit thuaj këto fjalë subhanallah alhamdulillah. Sa herë thuhet mbillet kanë një pemë xhenet. Pra kështu vëllezër, pra mbillen pemt e xhenetit përmes përmendjes së Allahut subhanahu. Sa më shumë që e përmend Allahun, aq më shumë kimë pas pemë në xhenet, në vendin ton xhenet, edhe kimë pas vendin më të bukur, më të gjerë dhe më të mirë. Shpallë në jetën e kësaj bote, njeri kur dëshiron me mbjell diçka, kjo lyp mund shumë të madh. Punë shumë të madhe, angazhim shumë të madh, derisa të vjen deri tek mbjellja, punimi i tokës, mbjellja, pastaj ujitja, pastaj kujdesja nga gjëra që mundën me dëmtu bimën, derisa del trungu, e derisa njeri të shijon frutat, kalon kohë shumë e madhe, edhe jep mund të madh, edhe shpenzon shumë. Mirë po shkon e vëllezër në xhenet sa let të mbjell trupat pemëve, vetëm me elviz gjuhën duke e përmend Allahun subhanahu wa taala. Dhikri vëllezër përmendja Allahu subhanahu wa taala është siç e përmendën dietar synimi kryesor pse Allahu i ka lësuar dhe adhurimet e ndryshme. Shkon në namaz që është adhurimi kryesor, i tërë është përmendja e Allahut. Haxhi po ashtu është përmendja e Allahut. Sa vëllezër dietar kanë thënë si njeriu me shpërblimin më të madh është ai i cili në adhurimet e veta e përmend sa më shumë Allahun subhanahu wa taala. Namaz e përmend sa më shumë Allahun, kur je agjërueshëm e përmend sa më shumë Allahun e kështu me radhë. Pastaj po thot wa huwa musilun li a'la al-maqamat. Dhikri të bën që ti me arrit gradat më të larta në xhenetet e Allahut subhanahu wa taala. Shallëzë pejgamberi alayhis salam ka thënë sabaqa al-mufarridun. Ju ka thënë sahabive ja u kanë kalu al-mufarridun. I ka thënë o dërguari i Allahut kush janë këta? Ka thënë adh-dhakirun Allah kathiran wadh-dhakirat.
Janë ata që e përmendin shumë Allahun, edhe ato muslimanë që e përmendin shumë Allahun. Von këta ja u kalojnë krejtve. Nuk mundet me ta më shty kërkush. Në jetën e kësaj bote na kur jetojmë, punët e mira që ai kryjm, në farë jemi si lloj gare. Kush po bën më shumë që me fitu sa më shumë shpërblim te Allahu subhanahu wa taala. Mirë, po ta dim se personi i cili krahas punëve të mira edhe përmend shumë Allahun, ky ja u kalon vëllezër krejtë. Nuk mundet me arrit askush. Sa vëllezër Ibn Qayyim rahimahullah, librin e tij Al-Wabil As-Sayyib, thot umalul akhira alladhina ya'maluna lil akhirah. Punëtorët e ahiretit, do të thonë ata që investojnë për ahiretin e tyre, për xhenetin e tyre, sakrifikojnë edhe mundohen, thot kulluhum kretjon fi midmarin sabab. Kretjon në atë arenën e garave, mejdanin e garave, po bojnë gara. Mirë, po kush është i pari prej tyre, thot wadhakirun hum asbaqu fi kulli al-midmar. Ata që përmendin shumë Allahun, ja u kalojnë gjithve në çdo arenë ku ka gara. Kështu vëllezër duhet me kana, jo me garu mas dunjas vëllezër, kush po tu bën më shumë prej dunjallahut. Duhet me garu vëllezër për xhenet, për me arrit kënaqësinë e Allahut, me arrit faljen e Allahut subhanahu wa taala. Allah thot sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-sama'i wal ard. Boni gara thot me njëri tjetrin, nxitani boni gara thot me arrit mëshirën e Allahut, faljen e Allahut edhe xhenetin. Gjerësia e cilit është sa gjerësia e qiellit edhe tokës. Po ashtu thot Allahu wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Gutuni, nxitani drejt faljes së gjunaheve nga Zoti juaj dhe drejt xhenetit, gjerësia e cilit është sa qiejt edhe toka. Kështu vetë pa duhet me bën njëri gara me punë të mira, e padyshim që një prej punëve më të mira që ti po bësh që nëse angazhohesh me ta me i kalu tjerë është me përmend sa më shumë Allahun subhanahu wa taala. Pra zot autori këtu e përmend thotë se dhikri ka dobi të shumta që smunën me u numëru, edhe vlera të shumta që smunën me u numëru. Sa vëllai Ibn Qayyim rahimahullah, librin e tij Al-Wabil As-Sayyib e përmend se dhikri ka dikon përmi 100 apo afër 100 dobi, aty i ka përmend më shumë se 70 dobi vëllezër që i ka dhikri i Allahu subhanahu wa taala. Pastaj vëllezër këtu Sheikhu rahimahullah pasi që na e bani këtë hyrje lidhur me vlerën edhe pozitën e dhikrit, na i ka sjellë disa ajete dhe hadithe që na nxisin që na më përmend sa më shumë Allahun subhanahu wa taala. E përmend ajetin, pra e përmendëm në fillim dersit ku Allahu thot ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. O besimtar, përmendeni shumë Allahun dhe lavdrojeni atë, lartësojeni atë në mëngjes dhe në mbrëmje. Cili është shpërblimi? Thot huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Nëse veproni kështu, pra përmendni shumë Allahun, thot Allahu ju jep juve salavate, e po ashtu mbi ju dërgojnë salavate engjëjt e tij që më ju nxjerr nga errësirat në dritë. Kjo është edhe vlerë tjetër e dhikrit përmendjes Allahu subhanahu wa taala. Shkon Allahu siç thon po na urdhron, jo vetëm e përmend ata, po më përmend sa më shumë. Dhikrën kathira, shumë e përmend Allah. E cila është dobia ta shikoni vëllazër? Allahu i jep ty salavat. Çka do të thonë Allahu më dham vëllazër salavat? Allahu të lavdrohet me ty, të lavdron ty para paris më të lartë të engjëjve. Kush jemi ne vëllazër, neve më na përmend Allahu subhanahu. Mirë, po shikon e bujarin, mëshirën e Allahut. Në moment që ti e përmend Allahun, Allahu të përmend ty, si për shtatësive. Të përmend me emën. Po ashtu engjëjt dërgojnë salavat, çfarë salavati i engjëjve vëllazër për ty, lutën për ty që Allahu më të falë edhe më të mëshiru. Dobia tjetër li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Nxjerr Allahu nga errësirat në dritë, tullzon Allahu subhanahu wa taala, për shkak të dhikrit shumë. Dobia tjetër vëllazër e dhikrit është për haditheve këtu që ka sjell autori, është se një njeri ka ardhur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thënë o i dërguari i Allahut, veprat e islamit, adhurimet e islamit po më kanë bërë shumë. Nuk e ka pas vetëm për qëllim obligimet, se obligimet aty nuk ka opsion, domethënë ti duhet me i kry ato. Nuk ka kompromis aty. Mirë, po ka pas për qëllim adhurimet nafile. Ka thonë unë s'po muna me i përtheku gjitha, nuk po muna me i mri. Tash i ka thonë fa ausini, andaj këshillon, çysh më ja bë. Zhvon vëzë nuk e ka pas,
Tash ky po kërkon prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një këshill që me i sjell veti dobi me to dhe që ajo këshilla e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me ka ndihmë për to, që ky me mujt me arrit këto adhurimet nafile të shumta të islamit lloj-llojshme. Nuk po don edhe tash ky që pejgamberi sa me gjet një derë që më i thon hajt se s'ka gojle, masi s'po mundesh lej. Qysh mendojnë disa me ik do me thon jo, nuk u kanë sahabit nuk kanë qenë kështu, as ky njeri nuk u kanë ashtu. Ky po don tash një këshill që me i ndihmu me i kry këto punë të mira, jo me ik prej tyne. Tash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon vëllezër çapo i thot: La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Gjuha jote vazhdimisht le të jetë e lagun e njom me përmendjen e Allahut subhanahu. Përmendë gjithmonë Allah, kur mos unal. Apo dëshiron që punët e mira me kanë të leta, me të ardhë let me i kry punët, mos me të ardhë ronë, edhe me i mëri, me dhanë Allahu bereqet në kohë, po, përmende sa ma shumë Allah. Kjo është vlerë madhështore e dhikrit. Vlerë madhështore e dhikrit. Shkonë vëzër pra dhikri, po ta lehtësoj ka, po t'i zbut ka kryrjen e punëve të mira. Ngrit, të avanson, të pastron shpirtin, edhe kur t'i krysh punë të mira, do më qka i arrin, edhe të qetësohet zemra, edhe të qetësohet shpirti, knaqesh duke i kry. Nuk t'vjen ron. E jo vetëm vëllezër punë të ahiretit, në adhurime mirë, po edhe në punë të dunjas, vëllezër. Punë kur përballesh me vështirësi shumëta, punë të randa, përmende sa ma shumë Allahun, Allahu ta lehtëson. E për këtë vëllezër e kemi ngjarjen e Aliut edhe Fatimes radhiyallahu anhuma, kur kanë kërkuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, më ia dërguan një shërbëtor, më u ndihmuan në çështjet e shtëpisë, sepse kanë qenë të varfën, edhe kanë dhënë mund të madh rreth punëve shtëpisë. Aliu domethënë ka dalë, ka punu jashtë, Fatimja rreth shtëpisë, saqë edhe durt ju kanë ngriz duke punu, ju kanë ça për shkak të punëve të rana, edhe kanë kërkuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja caktuan një shërbëtor se s'po mundën, s'po arrin me i kry gjitha. Pejgamberi sa shikon dhe ka thënë, a doni t'ju tregoj për një punë që nëse e veproni, është më e mirë se sa me pas një shërbëtor. Do thotë Allahu ka më ndihmu me i kry punët më shumë se sa të kishit një dikon që ju ndihmon. Ka thënë po, ka thënë kur shtriheni për me fjet, thuj 33 herë subhanallah, 33 herë alhamdulillah, 34 herë Allahu akbar. Ka thënë kjo është më e mirë për juve se sa shërbëtori. Aliu gjithmonë vëllezër e ka praktiku këta. Madje edhe në kohën e luftrave thotë kur nuk e kam harru. E për kësaj vëllezër përfitojmë se dhikri ndihmon edhe në punët e dunjas. Në punët e dunjas, punët e rana dunjas. Ti leson Allahu subhanahu wa taala, kjo është vëllezër vlerë madhështore. Po ashtu vëllezër dhikri ta largon mjerimin shpirtëror. Thotë Allahu Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Kushdo që e pason udhëzimin tim që e ka zbrit Allahu në Kur'an, as nuk ka me deviju, as nuk më kanë i mirë. Po thotë Allahu ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Nuk ta kemi zbrit ne ty Kur'anin për me ta bëj jetën e mirë edhe të rëndë. Pra Kur'ani ka zbrit vëllezër çka me të bë të lumtur. Andaj nëse ti vazhdon e përmend Allahun, e lexon Kur'anin, atëherë kjo është një prej shkaqeve më madhështore që më të largua ai dëshpërimi dhe mjerimi shpirtëror edhe me arrit njëri vëllezër çka lumturin. Kështu po na garanton Allahu subhanahu wa taala. Dhikri vëllezër po ashtu ti sjell mirësitë e dunjas edhe të ahiretit, edhe ti largon sherret, belat edhe fatkeqësitë e dunjas edhe të ahiretit. Po të mirat e kësaj bote vëllezër, edhe të mirat e ahiretit, edhe fatkeqësitë e kësaj bote, edhe gjanat e të mërshme të ahiretit më largohen si me diçka sikur dhikri përmendja Allahu subhanahu wa taala. Sa begatin vëllezër me lejen e Allahu subhanahu wa taala u bë shkak që e ka sjell dhikri i tij. Sa fatkeqësin belan është bë shkak vëllezër që me largu prej teje dhikri i shumt i Allahu subhanahu wa taala. Andaj vazhdimisht përmende sa më shumë Allahun te barekuhu te. Dobia tjetër vëllezër se kur ti e përmend shumë Allahun subhanahu wa taala, kjo e përzan prej teje shejtanin edhe vezveset e shejtanit. Pra si që të Allahu, kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Thuaj, mbrohem me Zotin e njerëzve, mbretin e njerëzve, sunduesin e njerëzve, të adhuruarin e njerëzve.
Për shka min sharril waswasil khannas, me mbrojt nga e keqja e cytësit, i cili cyt edhe fshehet. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, i cili cyt në zemrat e njerëzve, gjoksat e njerëzve. Min al-jinnati wan nas, qoftë nga xhenet apo njerëzit. Kush është el waswas el khannas që ka thujtur Allahu në Kur'an, dhe është shejtani. Cyt edhe mshefet, të hedh vezvesen mendjen edhe zemrën tonë edhe ik. Sallallahu ibn Abbas radhiyallahu anhuma ka thënë është fjala për shejtanin. Thot nëse njeri thot tregoti shkujdesun ndaj përmendjes të Allahut, vjen edhe të bën vezvese, nuk lën rahat. Kur e përmend thot Allahun, e kujton Allahun, ik prej teje, largohet prej teje. Se s'mundet me i ba ball përmendjes të Allahut subhanahu wa taala. Thot Allahu dhe në ajet tjetër thot: "Wa man ya'shu an dhikri ar-rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin." Kush do që ja kthen shpinën përmendjes të Allahut, këtu vjen Kur'ani, feja Allahu subhanahu wa taala, dhikri po ashtu. Allah thot na ja saktojnë një shejtan atij i cili nuk i ndahet kurr. Allahu na ruaj. Po ashtu thot Allahu: "Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah." Nëse djalli shejtani mundohet me cyt me diçka, të kërkon mbrojtjen e Allahut më një herë. Innahu huwa as-sami', innahu sami'un alim, sepse Allahu dëgjon gjithçka edhe di gjithçka. Ta dëgjon sa të lutjen tane, kërkimin e mbrojtjes që duke bërë dhe di gjendjen tane. Andaj të ndihmon Allah dhe të përkrah. Po ashtu fjala Allahut: "Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun." Dhe thuaj: "O Zoti im, më mbroj nga cytjet e shejtanëve, dhe o Zoti im, më ruaj që mos t'i kem pranë meje shejtanët." Pra, moment që ti e përmend Allahun, e lut Allahun, i mbështetesh Allahu subhanahu wa taala, lexon Kur'an, bën dhikr sa më shumë, kështu kimi përzan shejtanin, kimi përzan edhe vezveset edhe cytjet e shejtanit. Ne vëllezër e dim hadithet e shumta ku pejgamberi sa më ka tregu se në një shtëpi ku lexohet surja Al-Baqara nuk afrohet shejtani, në disa transmetime 3 ditë nuk i afrohet shejtani asaj shtëpie. Po ashtu ka ardhur në hadithe të sakta se kur njeri e lexon Ayatul Kursi kur shtrihet për me fjet apo gjatë natës, shejtani nuk i afrohet deri në mëngjes. E po ashtu Allahu ta sjell një engjëll që të mbron deri në mëngjes. Çfarë kur i shikojmë dobinë e dhikreve, sidomos dhikrën e mëngjesit, dhikrin e mbrëmjes. E vren se një prej dobive tim më madhështore është që ato e përzajnë edhe e largojnë shejtanin prej teje. Pra gjëja më e mirë vëllezër me cilën ti mundesh më mbrojt prej shejtanit është me përmend sa më shumë Allahun. Se shejtanin e ki armik, nuk të lën rahat, nuk mundesh më bë kompromis me ta marrveshje, me thon hajt lëm rahat një kohë caktuar, po du me kanë rahat prej teje, kur nuk lën rahat. As nuk pranon të holla prej teje, nuk pranon. Andaj, gjëja vetë me vëllezër shka që ti nëse don me poshtru edhe me nënçmu me largu prej teje, është me përmend sa më shumë Allahun subhanahu. Shallë është hadithi mirë njohur në Musnad të Imam Ahmedit, ku tregon pejgamberi sa se Yahya alayhis salam i ka porosit bijtë Izraelit, pra jehudët, edhe i ka thotë unë po ju urdhroj me 5 gjana, domethënë Allahu e ka urdhëruar që me urdhëru ata më. I ka urdhëruar vëllezër që me fal namazin, i ka urdhëruar fillimisht me tauhid, i ka urdhëruar që me fal namazin, me kushtu vëmendje namazit, agjerimit, zakatit, pastaj u ka thënë wa amurukum bi dhikrillah. E pesta ka thënë porosia e pestë ju porosis që me përmend sa më shumë Allahun. Pastaj u ka sjellë vetëm një shembull praktik. Ka thënë sepse përmendja e Allahut ka thënë është sikur, domthonë ka treguar se ndihmon njerin, ka thënë sikur një njeri i cili është duke ik nga armiku, cilin e ka pas edhe e ndjek shpejt gjurmëve e tij, derisa thot ky njeri arrin me një kështjell të fortifikuar edhe aty mbrohet, edhe armiku mos mundet me i bë kurrë. E që kjo kështjella është ka përmendja Allahu subhanahu wa taala. Të mbron, nuk mundet ma shejtani me hi edhe me të mashtru, edhe me të cyt, edhe me bavëzves. Sa vëllezër e vrejmë se dietar, për shembull librat e tyre që kanë bëjnë me dhikrin, i kanë thënë për shembull Hisnul Muslim, buroja, kështjella e muslimanit. Për çështjeve tjera vëllezër që duhet me përmend patjetër është se shkollë dhikri është shumë e lehtë. Vetëm kimi e lviz gjuhën edhe me përmend Allahun subhanahu wa taala. Megjithatë, krejt kthehet vëllezër sa po t'jep Allahu ndihmë edhe sukses. Shkollë është aq e lehtë me përmend Allahun, mirë po.
e vrejmë se të pak janë ata njerëz që e përmendin Allahun shumë. Pse? Se s'ju ka jap Allahu sukses vëllezër. Sa do vëllezër duhet me lut Allahun sa më shumë që Allahu më ndihmu me përmend ata edhe me të dhënë sukses që me përmend sa më shumë Allah. Me ta lecu edhe dhikrin. Kështu e ka porositur edhe pejgamberi sa më vëllezër Muadh ibn Jabelin radhiyallahu anhu. I ka thënë mos le kur në fund çdo namazit pa thënë Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. O Allah më ndihmo të të përmend ty, të të falenderoj ty edhe të adhuroj ty ashtu siç është më së miri. Shikone me kërku domethënë vëllezër çka ndihmën e Allahut për çka? Për këto 3 gjëra. Me përmend Allahun sa më shumë, me kanë falendërues ndaj Allahut, me zemër, me gjuhë, me gjymtyr, do të gjymtyrët e tua mos me i shfrytzu pasurinë tënde, gjymtyrët e tua në haram, edhe husnul ibade, me adhuru Allahun në formën më të mirë, me sinqeritet, siç e kemi marrë në derset e para atje, edhe me pasin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse këto 3 gjëra vëllezër të fokusu pikërisht këto 3 gjëra pejgamberit sa? Me përmend sa më shumë Allahun, me kanë falendëruar sa më shumë ndaj Allahut, edhe me adhuru Allahun në formën më të mirë. Shumë e thjeshtë. Kur çto gjëra ty të plotësohen, i ki tek veta jote ti i me arrit vëllezër çka lumturinë që mundet me arrit njeriu në jetën e kësaj bote. Nëse je prej atyre që përmendin Allahun, nëse je prej atyre që falenderojnë Allahun, edhe prej atyre që adhurojnë Allahun me sinqeritet, edhe me pasim pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shkon në namazi. Nëse Allahu s'ndihmon, mu çu mu fal, me shku në xhami mu fal nuk mundesh vëllai. Është kot. Shkon pejgamberi ka thënë, thuje në fund çdo namazi, për më ta sjell ndërmend se sikur Allahu mos ndihmonte, ti s'kishe mujt me fal vëllai çka namaz. Siç kanë thënë sahabit vëllai, laula Allahu mahtadina, sikur mos na ndihmonte Allahu, na s'kishu mujt me kanë të udhëzuar në rrugën e Allahut, wala sumna wala sallaina, as kishu mujt me agjëru, as me fal namaz. Pra vëllai këta duhet me sjell gjithmonë ndërmend. Gjithmonë kërko, bënë këtë lutje që Allahu më ndihmu vëllai, që me kanë i bindur ndaj Allahut. Falendërues ndaj Allahut, që sa më shumë me bë dhikr Allahun, edhe me fal Allahun, me adhuru Allahun, me fal namazin, edhe adhurime tjera me i bën formën më të mirë të mundshme. Pse vëllazër? Se në moment që Allahu të lën më mbështet të vetja jote, kjo është shenjë e dështimit tonë. Pejgamberi sa më ka lutur Allahun, siç është në dhikrin e mëngjesit të mbrëmjes, çka ka thënë? Wala takilni ila nafsi tarfata ain. O Allah mos më lë që unë më mbështet të vetja ime, asë një hapje mbyllje synit. Asë një çast më të vogël. Se në moment që Allah dhe të tërhiqet prej teje, nuk ndihmon, nuk t'jep sukses, kjo është shenjë e shkatrimit ton, edhe dështimit ton. Pse edhe se jeta kësaj bote është për plot gjana që të është fitne, ndryshme, të lloj-llojshme, e ki shejtanin, e ki nefsin që të urdhron për keq. Nëse Allah nuk mbron prej ty në atër, shumë lehtë devion. Walaula fadlullahi aleikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila thot Allah. Sikur mos ishte mirësia dhe mëshira e Allahut ndaj jush, ju kishit me pasu shejtanin, përveç një pakicë. Dobia tjetër vëllezër e dhikrit është se kur njeri vëllezër e përmend Allahun subhanahu wa taala, Allahu të përmend ty. Shikone, Allahu të përmend ty, siç transmetohet në Buhari dhe në Muslim, dhe nga hadithe e Abu Hurairës radhiyallahu anhu, thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, qala Allahu ta'ala, për është hadith kutsi, Allahu i lartësuar ka thënë, men dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi. Kush më përmend veten e vet, unë e përmendi ata, e kujtoj ata, e përmendi ata në veten time. Wa man dhakarani fi mala'in, kush më përmend në një kuvend, me një mezhlis, thot Allahu dhakartuhu fi mala'in khairin minhum. Unë e përmendi ata me një kuvend që është më i mirë se ai, pra para engjëjve të vet. Edhe në Kur'an vëllezër e kemi vërtetimin e kësaj ku Allahu thot fadhkuruni adhkurkum. Përmendimni ju mu, unë ju përmendi juve. Shkon ti e përmend Allahun, Allahu të përmend ty. Kush jemi ne që më na përmend Allahu subhanahu wa taala? Kjo është vetë vlerë e madhe e dhikrit, edhe të mjafton si mburrje që ti, don ty kur ti e përmend Allahun, Allahu të përmend ty. Është një hadith vëllezër madhështor ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç transmeton Muslimi në sahihin e tij, nga Muawiya radhiyallahu anhu, thotë ka dalë një ditë për ditësh edhe i ka pa shokët e vet në xhami ulun. Edhe i ka thënë ma ajlasakum, çka është ajo që ju ka bë juve më ul këtu? Ka thënë jalasna nadhkurullah wa ma manna Allahu alejna bi. Jemi ul me përmend Allahun
me kujtu Allahun, edhe me kujtu begatit e mëdhaja që na ka jep Allahu subhanahu wa taala. Pastaj pejgamberi sa ka thënë për Allahun, a nuk është diçka tjetër përveç kësaj? Ka thënë jo, pasha Allahun, kjo është ajo gjëja vetme që na ka bën neve më ul këtu. Pejgamberi sa ka thënë, pastaj ka thënë emma wallahi inni lam astahlifkum tuhmatan lakum. Ka thënë pasha Allahun, nuk kërkova për juve që mu betun Allahun se unë për ju akuzoj për diçka. Mirë po thot, etani Gjibril, ka ardhur Gjibrili, anifan, tash vesa erdhët edhe fa akhbarani, dhe më tregoj, anna Allaha yubahi bikum malaikatahu. Shkon e vëzë, se Allahu po mburret me juve para engjëjve. Subhanallah. Jon ulme përmend Allahu në xhami, edhe me i si ndërmen begatin e madhe që ka uzu Allahu në Islam e kështu me radhë begatit e shumë të Allahu, Allahu i ka përmend vëllezër çka para engjëjve. Andaj vëllezër, pra një prej formave më të mira të përmendjes të Allahu subhanahu wa taala është mezhliset e dijes, sikur ky që jemi tani. Kur njeri mëson për fenë e Allahu subhanahu wa taala, mëson se çka është halal, çka është haram, i mëson çështjet e fesë tij. Kjo është vëllezër prej mezhliseve më të rëndësishme, më të mira të përmendjes të Allahu subhanahu wa taala. Edhe është prej Riyadul Janna që ka thënë pejgamberi sa, është kopsh prej kopshteve të xhenetit. Është shkak që me tu fal gjunahet. Sa vëllezër ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith tjetër, majtama'a qaumun fi baytin min buyutillah. Nuk tu bohen muslimanët në një shtëpi prej shtëpive të Allahut, letluna kitab Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum, për me lexu Kur'anin edhe me mësu mes vete, thot illa nazalat alaihimus sakina, veç se mbi ta Allahu ka më zbrit qetësinë, prehjen shpirtërore, wa ghashiyatuhumur rahma, edhe ka më mbulu mëshira Allahut, wa haffatuhumul malaikatu, edhe kanë më mbulu me krahët e tyre engjëjt. Edhe e fundi shkon wa dhakarahumullahu fi man inda. I përmend Allahu ata njerëz që janë tubu aty me emra, i përmend të engjëjt. Paria më e lartë. Dobia tjetër vëllezër e dhikrit është se Allahu është me ty edhe të ndihmon në çdo punë tane kur ti e përmend shumë Allahun subhanahu wa taala. To vërteton vëllezër hadithi tjetër ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, qala Allahu taala, Allahu i lartësuar ka thënë, ana ma'a 'abdi ma dhakarani. Un jam, shikone, me robin tim përderisa ai përmend mu. Wa taharrakat bi shafatah, edhe buzët e ti, gjuha ti i lviz duke më përmend mu. Allahu është me ty, përderisa ti e përmend Allahun subhanahu wa taala, e kujton Allahun subhanahu wa taala. Edhe që me'ia, që Allah është me ty, kjo është dy llojesh. Është ajo e përgjithshmja, domethënë Allah është me të gjitha krijesat e veta, do të thotë çka me dijen e tij, me fuqinë e tij, me shikimin e tij, me dëgjimin e tij, me pushtetin e tij, s'mundesh me ik Allahut kërka. Mirë, por është edhe me'ia al-khassa, që është e veçantë, që për kësaj rezulton që Allahu të ndihmon të përkrahë dhe të jep sukses, edhe gjan rrugdalje nga vështirësitë. Si thot Allahu, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Allahu është me ata që tutën prej Allahut, i kryjnë obligimet, largohen prej harameve, dhe me ata që janë bamirës. Inna Allaha ma'as sabirin. Allahu është me durimtarët. E kështu me radhë. Pra kur ti, Allahu po thot, unë jam me to, me kon, me atë që e përmend Allahun subhanahu wa taala. Edhe si rezultati i kësaj vëllezër, Allahu ndihmon, të jep përkrahje, të jep sukses, edhe të rregullon çështjet e tua. Po ashtu vëllezër, një prej vlerave të tjera të dhikrit është se dhikri, shkon edhe prej pozitës madhështisë që e ka vëllezër përmendja e Allahut, është se dhikri ka më mbet edhe në xhenet. Kur të hyjnë banorët e xhenetit, ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma aty nuk ka mu fal namaz, nuk ka me agjeru, nuk ka me jep zakat, pse se nuk ka ma teklif, nuk ka ma ngarkesë me kryerje të detyrave fetare. Mirë po është një gjatë që mbetet vëllezër edhe në xhenet, e cila është ajo, është përmendja e Allahut subhanahu wa taala. Pejgamberi sa më ka thënë, yusabbihuna Allaha fiha bukratan wa ashiya. E bojnë tasbih Allahun aty në xhenet, në mëngjes edhe në mbrëmje. Edhe forma tjera, la ilaha illallah, alhamdulillah, e përmendin Allahun subhanahu wa taala në xhenet. Mirë po, jo në atë formë vëllezër se kjo ju vjen në ron, edhe kanë vështirësi, qysh kanë pas, për shembull vështirësi në kryerjen e punëve në jetën e kësaj bote, mirë po,
Kjo është vëllezër shkon për kënaqësive të xhenetit. E bajnë se kënaqen duke e përmend Allahun në xhenet. Shta pejgamberi sa më ka thënë yulhamuna dhikra kama yulhamuna an-nafas. Kur ka përmend banorët e xhenetit, thotë Allahu i frymzon ata me përmend ata qysh merr njeri frym. Shkon njeri kur merr frym, frymarrjen ka në formë spontane. Merr frym as nuk e heton që je duke marr frym. Çashtu Allahu e ka bërë. Çashtu edhe banorët e xhenetit të çka e përmendin Allahun qysh merr njeri frym, domon lehtë që i vjen, edhe të nuk i vjen fare vështirë. Po ashtu vëllezër, cekëm dersën e kaluam një prej vlerave tjera dhikrit është që ti me arrit dashurinë e Allahut, me forcu dashurinë e Allahut në zemrën tënde. Me forcu edhe tjetra vëllezër çka me e bë që Allahu me dash ty, e vetëm kjo vëllezër nëse njeri do ta sill të ndërmend këta, që kur ti e përmend sa më shumë Allahun, ki me dash Allahun, edhe Allahu ka me dash ty, do të mjafton të vëllezër që kjo me na nxit ambicjet tona që na vazhdimisht me përmend sa më shumë Allahun subhanahu wa taala. Edhe dobia tjetër vëllezër e fundit është që e fundit do thotë se ka shumë ta mirë, po për këtë ders është ti kur ti e përmend vëllezër Allahun, kur të angazhohesh me dhikr të Allahut subhanahu wa taala, e ruan gjuhën tënde. Në moment që ti e përmend sa më shumë Allahun, e angazhon gjuhën me subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, astaghfirullah, la hawla wala quwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, çon salavate, bën dhikr sa më shumë, lexon Kur'an sa më shumë, lexon libra fetar, lexon gjana dobishme, ki me rujt vëllezër çka gjuhën tënde. Gjuha jote mos ka vakt më marr çka me sharje, me ofendime, me tallje, me gibet, me përgojime, me thashethame. Se gjuhën vëllezër shkon e Allahu e ka kriju për me fol. E nëse ti nuk e angazhon me hajër, ajo patjetër ko mu angazhu me diçka të kotë, edhe ko me të me i ba gjunah Allahu subhanahu wa taala. Andaj me pas kujdes të. Sa pejgamberi sa ka tregu që kur njeri zgjohet me mëngjes, të gjitha gjymtyrët e trupit i kthehen gjuhës, edhe i thonë ki frikë Allahun lidhur me ne, sepse na jemi me ty. Nëse ti je në rrugë drejt, edhe na kemi më kanë rrugë drejt, nëse ti devion, edhe ne kemi me devijuar. Andaj vëllezër pejgamberi sa ka thënë lejse al-mu'minu bit-ta'ani wala al-la'ani wala al-fahishi wala al-badi. Ka thënë besimtari i mirëfillt nuk është i tillë që i akuzon tjerët, i shan tjerët, i ofendon tjerët, i mallkon tjerët, nuk është fjalë ndyt, edhe nuk është fjalë pist. Pse se e ka zemrën vëllezër, e ka gjuhën të pastër, e ka gjuhën e pastër dhe ka angazhuar me dhikr, me lexim Kur'anit, nuk ka kohë domethënë çka mu marr me fjalë të tilla. Allahu thotë ja ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. O besimtar, keni frikë Allahun dhe gjithmonë flisni fjalë drejta. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, sepse Allahu kom ja përmirësu punët e juaja edhe kom ja fal gjunahet. Wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. E kurdo që i bindet Allahut edhe pejgamberit e tij, ai ka fituar me fitare të madhe. E çështja e gjuhës vëllezër është shumë e rrezikshme. Shas ka pas prej sahabive që kanë thënë pasha atë në dorën e cilit e shpirti im, pra pasha Allahun, përveç cilit nuk meriton askush tjetër mu adhuru, nuk ka, kanë thënë, sipërfaqen e tokës diçka që meriton më shumë me burgos më gjatë se sa gjuha. Gjuha vëllezër shkatron. Me një fjalë mundesh me dal prej fesë të Allahu subhanahu wa taala, mundesh me dëmtu shumë fen tane. Andaj duhet me pas vëllezër çka kujdes. Se kena më marrë në llogari edhe për fjalë që ai folim, jo vetëm për punë që ai bën. Mirë po, çish tam vëllezër, shkon gjitha këto vlera madhështore dhikrit, gjitha këto shpërblime, gjitha këto thonë që ti përfiton nga dhikri këto dobi. Mirë po, vrem vëllezër tham prapse të pakt janë ata që e përmendin shumë Allah. E kjo si shtam vëllezër kthehet te disa pika. E para është suksesi i Allahut, ndihma e Allahut, tjetra vëllezër është ignoranca. Kur njeri nuk e din vlerën që ka vëllezër dhikri, mirësinë e tij, shpërblimet e tij të shumta. Po ashtu ignoranca jon vëllezër karshi se asaj se sa do të më kana që tillë që duhet më përmend sa më shumë Allahun. Se sa meriton Allahu që na më përmend sa më shumë. Dhe ignoranca vëllezër është dy lloje. Është ignorancë kur njeri nuk din për diçka. E ka dijen, nuk ka dije rreth asaj çështje, apo dija e tij është e mangë. Mirë po vëllezër një ignorancë tjetër po ashtu e rrezikshme, kur njeri e din, mirë po tregon i shkujdesën. Edhe i bën gjunah për shembull Allahu subhanahu wa taala. Shtan moment që njeri i bën gjunah Allahu subhanahu wa taala, i themi atij njeri xahil, ignorant. Edhe nëse e din,
se çaja punë është çka haram. Pse është ignorant? Ignorant ka shi asaj respektit që duhet me pas dhe para Allahut, para urdhrave të Allahut, që nuk guxon me i nëpërkam ndalesat e Allahut subhanahu wa taala. Dhe vëllezër, pra kjo kthehet te kjo, tek ignoranca jon, ka shi dhikrit e po ashtu edhe ka shi adhurimeve që na duhet me ia kushtu Allahu subhanahu wa taala. Gjitha këto vëllezër, këto autori na i ka sjell që me na i lviz vëllezër ambicjet tona, që na me kanë sa ma shumë përkushtuar vëllezër, me përmend sa ma shumë Allahun, me adhuru sa ma shumë Allahun, me kthy tërësisht drejt Allahut subhanahu wa taala. Që na me i kthy vetet vëllezër çka me kontrollu, me marr veten ton llogari, edhe mos me vazhdu në këtë shkujdesje në cilën jemi, këtë dembeli edhe përtaci. Mirë po me shfrytzu vëllezër kohën sa jemi në jetën e kësaj bote. Edhe mu angazhu sa ma shumë me punë të mira, edhe me përmendje sa ma shumë të Allahut subhanahu wa taala, mirë që me arrit faljen e Allahut edhe shpërblimin e më. Pastaj autori vëllezër thotë wa dhikrullah, dhe me këtë e përmbyll, thotë wa dhikrullahi nurun lidh-dhakiri fi qalbihi. Përmendja e Allahut është dritë për ata që e përmend, dritë në zemrën e tij, wa fi qawlihi, dritë në gjuhën e tij, wa fi qabrihi, ka me kanë dritë në varr, kur hish në varr atje. Wa yawma hashrihi, edhe në ditën kur do të dilsh para Allahu subhanahu wa taala. Pastaj thot wallahu almusta'an, e vetëm prej Allahut kërkohet ndihma, që do thotë se siç e përmendëm, nëse Allahu ndihmon, nuk ka mundësi vëllai me kanë prej atyre që e përmendin Allahun, edhe nëse i din këto vlera të dhikrit. Andaj duhet sa më shumë me kërku që Allahu më ndihmu me dhënë sukses, edhe me bat lutje që pejgamberi sa më ka këshillu Muadhin, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, o Allah më ndihmo me të përmend, me të falendëru, edhe me të adhuru ashtu siç është më smiri. E ne vëllezër po ndalemi këtu duke lutur Allahun subhanahu wa taala, na sjell dobi me atë që dëgjojmë, lutim Allahun subhanahu wa taala me na shtu dijen e hajrit. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.